Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Jam sonte këtu pranë jush për të ndarë me ju historinë e radhës. Në fakt një histori që të dhëm shpirti kur e dëgjon, por ajo që ka ndodhur më besoni se do t'ju befason se sa interesante është bota. Jeta është një udhëtim që të çon në drejtime që nuk i parashikon dot. Disa gjëra i planifikon, për to punon, përpiqesh edhe i arrin. Por ka gjëra të tjera që thjesht ndodhin e të lën pa fjalë. Unë quhem Rigels dhe jam 36 vjeç. Prej më shumë se 10 vitesh punoj si steward në një kompani ndërkombëtare ajrore. Një punë që e kam zgjedhur me zemër, edhe pse çdo ditë është një përballje me lodhjen. Udhëtimet e gjata dhe përgjegjësinë që mbart një fluturim me qindra jetë njerëzish. Brenda. Gjithmonë e kam parë veten si një njeri të fortë, të pjekur, që di çfarë kërkon nga jeta. Por asgjë nuk më kishte mbetur dhe nuk më kishte përgatitur për atë që unë do ta zbuloja pas gati 8 vitesh në këtë profesion. Ishte një ditë si të gjithë të tjerat, kur në stafin ton u shtua një vajzë e re, e bukur, e sjellshme, me buzëqeshjen më të ëmbël që kisha parë ndonjëherë. Që në momentin e parë që e takova, ndjeva një energji të pazakontë prej saj. Jo thjesht si një kolege, por si dikush që të ishte njohur me mua vite më parë. Si një afërsi e çuditshme shpirtërore. E përshëndeta me shumë ngrohtësi dhe i shpjegova rregullat dhe procedurat që duhet të ndiqte si stewardese e re. Që nga ajo ditë u bë më shpejt shumë shok të mirë. Ajo quhej Erisa. Brenda 2 muajve të parë të punës, u lidhëm si miq të ngushtë. Ndanim turnet, darkat e vonshme, lodhjen e fluturimeve dhe gjithmonë flisni me njëri tjetrin për jetën. Një ditë pasi kishim ndaluar për pak orë në Minhen, i propozoj të ham një drekë së bashku. Ishte një moment i thjesht, por shumë domethënës, për atë që do të vinte më pas. Gjatë darkës thjesht e pyeta se nga ishte me origjinë. Ajo buzëqeshi pak, uli kokën edhe tha: Jam nga një zonë e Shkodrës, por jam rritur vetëm me mamin. Babai na ka braktisur që kur isha më shumë se e vogël. Le të them që as nuk e kam njohur ndonjëherë. Këto fjalë më prekën thellë. Ndjeva një dhimbje që më ngjeshi krahërorin. Instiktivisht e përqafova dhe i thash: Të dua si motër. Do t'jem gjithmonë për krah teje. Atë ditë nuk fola më gjatë për këtë temë. I dhash hapësirë, ndonse ndjeva se diçka më lidhi edhe më fort me të. E nesërmja do të sillte diçka që nuk do të haroja kurrë. Kishim turnin e dytë dhe duhej të shkonim së bashku në aeroport. I them: Lëre makinën, të vi unë të marrë te banesa në Tiranë. Dhe ashtu veprova. Ika e mora te banesa në Tiranë. Gjatë rrugës teksa flisnim për fëmijërinë, më thonte emrin e babait të saj. Mbeta pa fjalë. Ishte i njëjti emër si babai tim. Një emër jo shumë i zakonshëm. Aty ndjeva një të ftohtë në trupin tim. Një dridhje. Nuk fola. Por më shkoi menjëherë në mend një bisedë e hershme me nënën time, kur më kishte përmendur që babai im dikur kishte qenë i fejuar në Shkodër, shumë vite më parë, përpara se të martohej me ti me më. Nuk e di ç'më shtyu, por ndjeva nevojën t'i kërkoja një fotografi të babait të saj, nëse kishte ndonjë kujtim.
Ajo më tregoi një foto të një ushtari të ri, të veshur me uniform dhe e njohu me njëherë. Ishte e njëjta foto që ne kemi në shtëpi, në albumin ton të vjetër familjar. Atë qast më iku zëri. Ajo më pyeti ç'kisha, por unë nuk fola. Unë djeva sikur po më merrej fryma. Ishte ajo, ishte motra ime. Nuk kisha më asnjë dyshim, por gjithsesi, doja ta provoja me dokumente. Gjatë ditëve në vijim u përfshim të dy në një hulumtim përmes gjendjes civile. Ajo ende nuk e kishte kuptuar plotësisht ç'po ndodhte, ndërsa unë po mundoja të mbaja veten. Kur i tregova të vërtetën, kur i thash me zë të dridhur, Erisa, ti je motra ime, ajo shpërtheu në lot. E mbështolla me duar dhe i thash, tani më ke mua gjithmonë, asnjëherë më nuk do të ndjehesh vetëm. Takimi me babin ishte një kapitull në vete. Ishte një moment i rënd emocionalisht për të dy, por sidomos për të. Baba ynë mbeti pa fjalë, ul në karike dhe vetëm qante. I kërkoi falje pafund, por plagët që ja la nuk shëroheshin lehtë. Por unë nuk jam këtu për të gjykuar. Jam këtu për të dëshmuar fuqinë e të vërtetës, të dashurisë së gjakut dhe gjithçka. E prita motrën time me gjithë shpirt. Nuk mund të zhbëjmë të shkuarën, por mund të ndërtojmë të tashmen e me më shumë dashuri dhe mirësi. Sot, unë edhe Risa jetojmë në një lidhje që shkon përtej çdo gjëje. Jemi vëllezër të vërtet të shpirtit dhe të gjakut. Vazhdojmë të punojmë bashkë në të njëjtën kompani ajrore. Sa herë i them kolegëve që ajo është motra ime, nuk më besojnë. Por më pas, kur i tregoj historinë tonë, të gjithë preken. Unë isha një vëllai i vetëm, ndërsa sot kam dy motra. Njërën që e kam pasur gjithë jetën dhe tjetrën që Zoti ma solli papritur, si një dhuratë që ma ndryshoi jetën. E vetmja gjë që dua të them në fund është kjo: mos e mohoni të kaluarën. Mos mbani të fshehta fëmijëve tuaj. Realiteti sa do i dhimbshëm është, më i lehtë është kur përballet me dashuri, sepse dashuria pranon gjithçka. Me respekt, Rigelsi për kanalin Historijete. Kjo është historia e Rigelsit. Do me thënë, Zoti, motrën e tij binjake, që në fakt nuk e binjake, motrën e tij të gjakut, më falni, që nuk e dinte që e ka motër gjaku, ja dërgoi pa prit, dhe ai nuk e priste që njeriu me të cilin punonte dhe vepronte është motra e tij. Rigelsi u befasua, u shokua, por nga ajo e vërteta, Rigelsi nuk gjykoi, as nuk kërkoi shpjegim, thjesht afroi motrën e tij në gjirin e familjes. Gjërat në jetë ndodhin. Unë jam shumë i bindur që babai i Rigelsit nuk është se ka dashur ta fshehë këtë të vërtet, por thjesht nuk ka qenë gati, nuk ka qenë në gjendje që t'i tregoj familjes këtë të vërtetën që ndoshta familja edhe e kanë gjykuar, por me besimin e Rigelsit, me dëshirën e Rigelsit dhe me qëllimin që Rigelsi ka patur në këtë mes, babai i tij ja ka arritur qëllimin. Sot është i bashkuar dhe më i lumtur se kur me familjen që ka ndërtuar.